Këto kushte jam plotësisht mbështes plotësisht atë rekomandim të kontrollit të lartë të shtetit, që është një kontratë e cila duhet rinegociuar me qëllim që të garantoj jo thjesht fitimin e privatit, por të garantoj përveç se shërbimin cilësor për qytetarin shqiptar që ka dializë, por të garantoj edhe menaxhimin mirë dhe menaxhimin efektiv të burimeve financiare. Prandaj, përsëris një renegociim e kontratës dhe një heqje e këtyre klauzolave të panevojshme për mbrojtjen e privatit duhet të aplikohet sa më shpejt. Po, ka kaluar një kohë e konsiderueshme tashmë që kur filluan të aplikohen këto koncesionet në sistemin shëndetësor. Sa e kanë justifikuar veten apo sa të nevojshme ishin duke i parë sot pas kaq kohësh? Koncesionet janë një praktikë e cila njihet në shumë vende të botës. Është një praktikë kur ofruesi ose paguesi shtetror i shërbimeve bindet se strukturat publike kanë defektet e tyre, kanë mangësitë e tyre dhe ose dhe për të arritur synimet të caktuara, ata i drejtohen praktikës së koncesioneve ose të partneriteteve publike private. Zakonisht kanë qenë projekte të mëdha infrastrukture, për shembull para rreth 2 dekadash, shteti turk aplikoi disa projekte gjigante infrastrukture, ku spitale me mijëra shtretër u ndërtuan në sajt të investimeve të sektorit privat dhe u paguan më vonë nga sektori publik. Në Shqipëri, nga të gjitha ato shërbime që ofrojnë përmjet dializës, duke përjashtuar check-up-in e përsëris, që ka qenë një komplet diçka që për mendimin tim nuk qëndronte dhe nuk qëndron edhe sot. Po kemi dhe sterilizimin. Pra ka disa koncesione. Po tre shërbimet e tjera, sterilizimi, dializa dhe laboratorët kanë paralele në botë të vendeve që ofrojnë përmjet koncesioneve publike private. Problemi kryesor që unë shoh në Shqipëri është se unë gjykoj se qoftë sistemi ynë shëndetësor, qoftë kuadri ynë ligjor, është i papërgatitur për të menaxhuar siç duhet partneritetet publike private. Ky është një shqetësim shumë i madh që ngre prej kohësh Banka Botërore apo korporata financiare ndërkombëtare me vendet në zhvillim, duke i rekomanduar qeverive të këtyre vendeve që të jenë shumë të kujdesshëm me PPP-t. Kush është arsyeja kryesore? Arsyeja kryesore janë mekanizmat e monitorimit të mënyrës se si PPP-t zbatohen. Pra, vendet si Shqipëria, vendet të cilët nuk kanë sisteme regulatore të konsoliduara, gjithmonë humbasin nga PPP-t, sepse ose blejnë shërbime me tepric, ose marrin shërbime jo cilësore.